Zemra më thot po, definitivisht do kisha shumë dëshirë të performoj për familjarët, për miqt, për gjithë ata të cilët më përkrojnë shumë nga distanca, i kam shumë për zemër edhe jam i për ulem për tëna të dashurisë që më ofrojnë. Hera fundit që kam performu në Kosovë, në fakt është bë goxha kohë, ka qenë viti 2022 me Orkestrën e Filharmonisë Kosovës. Nëse marr ftesa, me krah hapur me gjithë zemër do vi në Kosovë, kështu që jam në pritje të shohem. Unë nuk jam ajo e cila i organizoj gjërat vetë, zakonisht kur je soliste merr ftesa prej drejtorëve, prej festivaleve, prej institucioneve dhe unë kështu veproj. Kështu që tani kam ftesat shumë të këtu në Amerikë edhe projekte për cilat jam duke u përgatitur. E në fakt nga Kosova nuk jam ende në pritje të shohem.